në Shqipëri Tani, unë kam kontakte nuk i ditë më të më hershme të cilat i ka patur, Yusuf Gërvala, Kadri Zeka, ë sepse kam qenë shumë ma, ma i ri. Por kontaktet me Shqipërinë unë i di nga viti 84, 85, oh. e, që kemi kontaktuar, takuar ambasadorët e Shqipërisë, të cilët ishin në Austri, sepse në Zvicër nuk ishte ambasadë. Shqipëria. Aso kohë, jo njëherë, po disa herë jemi takuar, ka qanë ambasador Idris Bardhi, nuk e di a jeton, as sjeton, akoma, ka qanë pas Idris Bardhi, ka qanë Angel Koloneci, të cilët Idris Bardhi ka qenë një diplomat shumë i, i, i mirë, dhe më kujtohet një debat gogja i fort, sepse kryesisht propaganda e i shkonte në frymën e politikave të që bëndë edhe partia e punës. Dhe këj debat ishte mjaftë sharuz, po për një pak ishte E, e, si thema, një moment gogja interesant, sëpse ambasadori në tha, lërën i marxizm, leninizmin, në lërën e dhe si shtetë, ne kemi vështërsi për ti mbrojt tezat të marxist e leniniste, ju luftoni për liri, ju luftoni për barazi, ju luftoni për... Pra kishte një kundërshtie këndërshtie? nuk no ishte këndrështi, po kë shpjegime, sësarime,